Allahu nuk në ka urdhru, e as nuk në nga ka ngarku me diçka cilën ne nuk e përbalojmë dhët, e as me diçka e cila në dëmëtan ose vijen këndërshtim me nevojat edhe me, edhe me natyren tonë. Si rrëdoj e kësaj, është një hadith madhështor në cilin pejgamberi sallallahu alaihi sallam e përshkruun se sa e mundshme dhe sa e lehtë është për se cilin me fitu. Po një edhe sa e dhimshme ashtë që njeriu ka mundësi me humbë për pak këtë gjahë. Thot i dërguari sallallahu aleyhi wa sallem, in në gjennete akrabo min ahadikum min shiraki nale, wa in në nara këdhalik. Hadithi është i shkurt, i ka dy fjalit shkurtra, ku në njënën thot pejgamberi sallallahu aleyhi wa me të vërtetit gjenneti është më afër ndonjonit për juve se sa që e ka lidhësen e këpucës. Por edhe gjehenemi është kësisoj. Pra i kemi dy alternativa të ndryshme që dalojnë shumë në dërmjet vete e ku se cila për i tyne është epilog i amshueshëm, i përjetëshëm, Ndërsa të dyjat përse cilin prej njerëzve qenë kanë afer, po aqë sa është lidhsa e këpucës. Dhe thujnë disa djetar, arsyeja pse pejgamberi sallallahu gamberi salallahu a.s. me përmen lidhse në këpucës në këtë rast, thotë është se njeriu qëfar do rrugje me marë jetë në jetën e kësoj bote, gjoja e parë që e banë është i shtërngon këpucëa. I lidh, i shtërngon, për me mujtë me ecë, e pas taj mundët ecja e ti vetëm me një hap me e në gjennet. Po Allah në arujtë, mundët ecja e ti në kahje në nëndrejtimin e gabum vetëm me një hap edhe ajme përfundu, edhe ajme përfundu në gjëhne. Duhë thënë të gjitha janë të mundëshme edhe zgjedhjen për cilën do për i këtune dy alternativave e banë vetë një rio. Pa imponimë. Dikujtë sigurisht në këto momente, kër i dëgjon këto fjalë, i shkon menja me thonë, a nuk po thoni jo hoxalarë që gjithë dëgjë është e shkrume edhe e paracaktume, pa dyshim që po. Edhe e zgjedhja jonë e lirë është e paracaktume se Allahu e ka ditë që ka kena me zgjedhë Mirë po dhja paraprake e Allahot edhe paracaktimi i ti nuk në ka detyru neve me zgjedh të gabuarën, por arsuje se gjykimi pas taj edhe përgjësia së të kishtë e kuptimë. Por Allahu në kalon të lirë me zxed, duke e ditë Allahu i madhruar para prakisht që ka kena me zxed. Edhe Allahu i ka caktu shpërblime duke e ditë para prakisht cili prej neve ka, merit, ka me qenë meritor për shpërblime, amo ajo që ne dohet të konsiderojmë edhe qasja jonë nda jetës, pra nuk dohet të bohemi peng të, të gjithdia se Allahut në koptimin, e po Allahot që ka cakton na që ka kena me ulodhë, jo, Pe i gamberi sallallahu alaihi sallam ka thonë, i amelu fe kullun mu lima li ma leh, punani angazhahuni se se cilit pastaj do t'i lehtësot ajo për çka është kriju. Pra ti kime e lypë hajrin edhe kime e gjithë hajrin me caktimin e Allahot, por nera edhe vlera edhe shpërblimi ka me t'me ty për çfar arsye, për arsye se i rëngove këpucat edhe e qite hapin në kahjen edhe në drejtimin e duhon. Për nërryshet në nërru vlazën, kur thash me një hap mundët me mërinë gjennet, edhe me një hap, Allahu në arrujtë mundët me mërinë gjennem, kjo është absolutisht e vërtit. Por arsye se i kemi një mori citatesh, po sa qërështë hadithet pe i gamberit sallallahu a sallam, të cilat derin në detaje të regojnë se sa, se sa leth njeri u fitan, po Allahu në arrujtë edhe sa leth njeriu u Thot për i gamberi sallallahu aleyhi wa inna rëgjule le e te bil kelimet i min rëdhuani Allahi ta'ala, la ju lqi la ha balen, fe jërfa'uhu Allahu biha dërëgjat. Njëri ju e flet një fjal, një fjal të vetme, e cila është në përputhje me knatsina Allahu të fuqiplot. Këti që e foli, që e tha atë fjal, nuk i duket se ka thonë do një gjatë madhe. Me gjitha te, Allahu për atë fjal atë njeri e ngritë në deregje dhe, dhe në pozita shumë të lartë edhe është e vërtet e pa muhueshme, të cilën ne e vrejmë, e vrejmë edhe e përjetojmë për ditë shmërinë tonë dhe në se nga njëherë një, njëher një fjallë, edhe pësë është një fjallë e vetë po me, po mundët me pasë kuptim shumë të madhë, pasaj një fjallë e duhën, të cilën i a thudë dikujtë në momentin e përshtatëshëm, ose në momentin e nevojshëm për te, ajo fjallë mundët me andry, andryshu kahjen e jetës, në kuptimin pozitiv, e ti pasaj do t'jeshë një prej përfituasve më të mëdhej të ati ndryshimi pozitiv që ndodhë. Mirë po, është rëziku edhe nga e kunder për arsye se thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në vazdimin e hadithit, por mundet njeriu edhe që ta flas një fjalë e cila është në kundërshtim me kënaqësinë e Allahut. Prap një fjalë e vetme është që zemrimin, e ngacmon zemrimin, hidhrimin e Allahut fuqiplot, Edhe prap ka ana e njeriu thot la yulqi la habalan, nuk e bën hesap se thot diçka. Mir pa ajo e njeta fjal, e bën ate që të zhrytet në xhehenem të poshtë 70 vite. 70 vite distancë në rrugë vllazën, na thon e dim se distanca nuk matet me kohë, po matet me mjetet e matjes së distancës metra, kilometra e kështu me ratë. Po kur flitet në citate kohë distancë, do më thonë 70 vjetë shkon të ratë të poshtë edhe së më rinë në fond atje. Ka që distancë e madhe që mundët fjala me e qu, me e qu njeri jo. Kështu që do të me pasë shumë kujdes. Pra në momentin që mbathemi, në momentin që i shtërngujmë këpucat, ne kemi mundësine zgjedhjes. Varet kahja kahponisemi e pastaj gjdo hap është në favorin tonë. Çdo vepër është në favorin tonë. Çdo fjalë, edhe ajo që na duket se nuk ka ndonjë vlerë të veçantë, edhe ajo është në favorin tonë. Përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam jona të mrekullueshme. Shumë interesante e që për neve duhet të jenë frymzuese, që ne e, të motivohemi për me bove i pratë mira për arsye dukjen e jashtë me ta asaj që ka përshkru pe i gambere a.s. shihet se sa let dikush e pas ka fitu gjennetin. Thot pe i gambere a.s. Thot e kam pa, dhe më thonë, më është dhonë, më është dhonë mundësia me e pa gjennetin, edhe e kam pa një njeri, e kam pa një njeri, tu u knaqën gjennet, tu shëtit ka dënë, e tu i shiju të gjitha knaqësit e gjennetit, thot edhe ma është të regu se veç një gja e ka po. Pra që jo ajo ka qenë ajo puna kryesore, ajo merita kryesore e ti që e jo ka qunë në gjennet. Ajo pas ka qenë në rrullazën se ky burri duke qenë gjallë edhe duke ecë cë një rrugë, një shtegu ka kalojnë këmsorët e ka pa po një deg të një peme ose deg të një shkureje e cila ka dalë ka shtego edhe i pengon njerëzit, se i ka pengu këti. Edhe e ka marrë kjo, edhe e ka, e ka prej atë deg, edhe ka thonë, ma sotit që kjo deg, s'ka me eshtë që të su kërken. Kanë me kalu njerëzit, unë e kalova për veti, ndoshta nuk thejna mo për zbyti këtu pare. Mirë po, po kam qef me e bo një pun, cilës kanë mi apo hajrin, kush do që të kalon këtu pare, thotë pejgamberi a.s. që kjo punë e ka qunë gjenet qatë njerëzit. Mos në shkon mendja me thonë, e po, kolaj ko ka kjo punë, s'pas ka nevoj asë në gjami me ardhë, e s'pas ka nevoj asë me u falë, asë me bo këtë punë. E dim që ka kemi obligim. E dim, i dim ato vej pra cilat Allahu i ka, i ka, i ka lypë prej neve pa alternativë, edhe cilat nëse nuk i respektojmë, nuk ka shpëtim. Mirë po, edhe me ato vej pra, të e pas parasysh pas taj vetën tonë edhe realitetin tonë që me gjitha te, ne mund të bojmë edhe ne mund të bëjmë edhe gabime të Ne i kemi Allahut të madhruar edhe borxhe shumëta. shumta. e mirënjohje për gjithë këto mirësi që na i ka dhënë. E që janë të panumër ta, e vjenë hesapin ditën e gjykimit, qitën të mirat tona dhe të këqijat tona në peshore, edhe tash ne do të përfundojmë, andej ka merë anë peshoreja. Peshojnë vej prate mira, shpëtumë. Me ndodhe këndër ta, Allahun arrujtë që ka ndodhë e do të ishte humbje e madhe që njeriu u mësme e siguru shpëtimin, të e pas parasysh, të e pasë parasysh se Allah i madhruar për se cilën vej për të mirë që e bojmë. Sa do e vogël që tjetë ajo? Allah u shpërblen shumë, në rallë të parë, në sasi i shpërblen shumë, e pastaj atë shpërblim e shumë fishan të pakëtën me dhjetë fesh. E këtë mundësi që e kemi pra është humbje e madhe mos me e me ardhë dikosh në ditën e gjykimit, e me i me i peshorja, ose me i randu të këqijat, që ndoshta një fjalli mungon, ose ndoshta një gjesti mungon, ose ndoshta një penges, le që nuk e ka hikë i rrugë, po e ka qitë në rrugë, ose një kryeset të Allahot të madhruar nuk i është gjindë, kur ka pas nevoj, e kjo për te ka qenë e lehtë. Do t'i është humbje e madhe për që ka që për që ka që punë njeri u me shku pashtë. Të regonë gjithashtu pejgamberi sallallahu sallam, dhe këtoj në gjarje cilat i kemi dëgju, i kemi dëgju së bashku me dhjetra herë dhe i dim mirë, por kemi nevojt për kujtohemi me to, për arsye se kemi nevojt. Kretë këto në ti shëndrojmë në motive për neve, për me vepru mirë, ashtu që shduhet. Një burë duke jetë rrugës, e ka kap etja, e ka kap etja e madhe edhe duke kalu një vend dhe ka gjithë një kru ose një pos ku ka pas ujtë pishëm, mirë po pozicioni i pa me zbrit, pak ma i thellë. Po me gjithë atë kë njeri me shkallësit e veta ka zbrit, ka pi, dhe risa është në ngopë. Kur ka dalë prej asaj gropës, e ka pa një qenë i cili e lpin të dheon nga etja. Edhe kjo e ka kuptu që ka është problemi asaj kriese të Allahot, fuqiplotë. Edhe thot që këtë qenë, qenë ka e qëtu si kur onë që shkesh pak ma herët. I kushton zamra me zbrit me i mor uj, po në qka me e qitë. E zbath këpucën e vetë, zbret poshtë, e mush këpucën me uj, pastaj taj për me unë gjithë i vynë dy durët, e fut këpucën në gojë, e mbanë me gojë, para goj me ndoni këpucën në gojë me e shti, ngritet i jep qenit uj. Prap kënë gjarje, dikosh mundet me thonë, kush e ka pa, kush e ka rëfyjë e ka rëfy pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kam mësuar Zoti i gjithësisë dhe pejgamberi alaihi salatu wasallam që nuk i rrëfen ngjarjet thjesht si ngjarje veç sa për të dëfrim por i rrëfen ngjarjet për të dhënë mësim njerëzimit thotë dhe Allahu i madhruar atij njeriu i ia të gjitha gjunahet edhe ja pranoi atë mund edhe e futi në xhennet me një me një gjest shumë të vogël me një gjatë cilën ti mundesh me e bë e tjetri që ka nevojë për të smundet me e bë me një gjonë cilën ti mund me arrit me lehtësi, e ndoshta e ke në teprits, ndërsa e tjetre e ka mangut. Me qëto pak gjona, mundët me u arrit të gjennetit ndër unë vlazen, edhe kër e ka parasysh se cili besimtar, se sa i mirë edhe me sa vlerështë të gjennetit, për një mend motivohet që gjdo vepër, sa do e madhe me qenë, sa do e randë me qenë, mi u duk e lehtë. Si kurse, sahabet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilët kur ka pas nevojë me u dëshmu, edhe me e dhonë edhe matë shtrajthën për ka uzën, ndonjonin kër e ka godit shtiza në shpinë, e i ka dalë për para, e ka po vetën se shkova, që ka thon ka thon fuzdu vë rabbil kabe, fitova pasha zotin e qabës. Që ka fitove? Aja dha jetën, mirë po e fitoj një gjatë përjetëshme, të përtejme, e cila pastaj nuk ka fund edhe e tëra është kënaqësi. Njeri ju pra motivohet, e kupton vlerën e veprave, e pastaj në shumicën e situatave, pak nevojitet edhe njeri ju fitan. E ka pyth pejgamberi sallallahu alaihi sallam Bilalin, radiallahu an, Bilali ka qenë njoni prej sahabeve, ka qenë muezini pejgamberi të alaihi sallatu, aleyhi sallatu aleyhi I ka thonë, o oh, Bilal, saherëm ka bova ki me vizitu gjennetin, s'ka ndodhur në mos me e ndizhu shushurimen e hapave tu para me në gjennet. Qka ke ba? Bilali është nga zluj shumë nga kjo nga kjo siharec, nga kjo mysh dhe edhe s'ka dit, qka komboja Resulallah, tha vallahi, se di që kombojnë në një gjokë, kur që di qka. Veç e di që e kam një shprehi. Saher të prishi abdestin, marë abdest me njëherë, nuk ripa abdest, e saher të marë abdest, i fali dyre qatë për hirtë Allahot. Pejgamberi sallallahu Aleyhi alajhi wasallam thotë ndoshta çka të ka thua atje ku e komunion e shushurimën e hapave të tu. Ndërsa vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka tregu edhe ka thonë cili do besimtar, i cili krahas namazeve farze që i fal pes vakteve të ditës për farze po flitet. Krahas farzeve, i fal edhe 12 recat sunete. 12 recat të shpërndaran pes kohët e namazit. 2 recat para sabahut, katër para drejkës edhe dy mas drejkës, edhe dy mas akshamit edhe dy mas jacis, bojnë 12. lejtë. Kush do që i falë dy reqatë, dëmë dhe Allahu ka i andërthu ja një shtëpi në gjennet. Na ashtu, ashtu i falim farzët, për me falë farze, vishëm i regullojmë, i këthejmë i ka kibla, me abdes, me pastërti, me kështu me radhë. Po mirë, pëse i falim 17 reqatë farzë, pëse mos mja bashkan gjithë edhe 12 reqatë sunet edhe me emërë të Allahut, një shtëpi e garantume në gjennet ka mundësi pa të panumër të atë nërru vlazen, edhe nuk besoj që dikush mundët me i rumbullaksu ato me numërim. Me thonë janë që kaqë, 30, 40, 50, jo. Sigurisht janë mundësi pa të panumër atë që Allahu u aje për obrëve të tyre, vetëm se se cili prej neve do të me uvedisu edhe me e kuptu se me të me shku në gjenet për një mendon për zemërsi, për kushtim edhe seriozitet. Amo masit plëcojnë këto, lehtë është me mërinë gjennet, Allah i madrua në e boftë rizkët të gjithëve, gjennetin, e them për që të gjuar dhe kërku i fali për Allah të përvejta dhe për ju, andë dhe ju kërku një fali se Allah është farëzdim shiruas.